Mirë më rama të ndëruar të reshikuesë, mirë se potakojmi edhe këtë javë me emisionin personale sonte, do të cilëm një rëfem më ndryshe, nuk kemi tëftuar nga politika, kemi tëftuar nga shkenca, konkretisht nga mjekësia. Me mua në studio është doktori Gane Bajraktari, cili ka qenë edhe drejtor i klinikës e kardiologjis në QKUK, e po ashtu është profesor univerzitar dhe një heri që vlenë për të cekur është shkenstari më i cituar në Kosovë me mbi 80.000 citime. Mirë mbroma, mirë sërdat në emisionin personale. Mirë mbroma, mirë sërgjaj. Si Për fillim do të shohim një uh, story apo një profil të të shkurtër dhe pasaj do të këthejemi me bisetën në studio. Për Ka marë titullin Shkenstari i vitit 2014 nga puna e pandalshme dhe sukseset e arritura. Ky është vetëm një nga qmime të mëdha që e dalojnë profesor doktor Gani Bajraktarin. Në fakultetin e mjekësis në Universitetin e Prishtinës u diplomua në vitin 1990, ndërso kam baruar specializimin në mjekësi interne, kardiologi në qendrën spitalore Universitare në Tereza në Tiran në vitin 1997. Ka përfunduar trajnime në kardiologi Patologjin Klinike dhe Ekokardiografi në Itali, Francë dhe Zagreb. A gjithashtu kam baruar kursin e kardiologjis intervente në qendrën Silesiane për së e zemrës në Poloni. Kam baruar studimet pas dhe kam brojtur tezen e magistraturës në fushën stres ekokardiografis. Në fushën e kardiologjis klinike kam brojtur tri doktoratura në Universitetin e Prishtinës, në Budapest dhe Suedi. Ganibera Aktuari është profesori regullt për mjekësi interne kardiologi në fakultetin e mjekësis në Universitetin e Prishtinës. Kryetarin shëqatës e kardiologëve të Kosovës, kryesues i grupit punues për pamjë e shmerit të zemrës, si dhe kërkues shkencor në Departamentin për shëndetsi publike dhe mjekësi klinike. Gani Bajraktari ishte dekan i Fakultetit të Mjekësis, Universitetit të Prishtinës nga viti 2009 dheri në vitin 2011. A ishte drejtori i klinikës interne në dy mandate, si dhe drejtori i klinikës e kardiologjis në qendrën klinike Universitare të Kosovës, po ashtu ishte shëfi KT katedrës së mjekësisë interne në Fakultetin e Mjekësisë gjatë viteve 2012-2017. Ishte koordinator nacional dhe antar i Komitetit Mbikëqyrës në Shoqatën Evropiane të Kardiologjisë. Ka publikuar mbi 100 artikuj në revista të indeksuara dhe ka prezantuar mbi 300 ligjërata udhëheqës së anësh në konferenca kombëtare dhe kryesisht ndërkombëtare. Gjithmonë Fushat e tij të interesit janë sëmundja iskemike e zemrës, pamjaftueshmëria e zemrës, sëmundjet e valvulare të zemrës dhe imazheria kardiovaskulare. Kemi ndjekur kështu profilin dhe para se të njësim flasim për pjesën e parë, pra për anën të uaj personale, duat ju bëj një pytje me qenë se ushtroni profesionin shumë, pra shumë vite, dhe kini pasur gjatë karierës uaj edhe pashtu edhe shumë sfida. Si e cilësoni punën e një, punë një doktorin, Kosovë me një pjali të shkurëtër. Uh, besoj është profesionin më i mirë, i mundëshëm, një profesion që t'japë nderë, krenari, uh, aspak i lehtë, me shumë sfida. Në Kosovë këto janë pak më të mëdhasë sa vende tjera për dy arsye të thjeshtë, një munges kushteve të mirat punës, dhe, uh, si të thuash, qasja jo korekte ndaj mjekve e institucionetve të gjitha sferave në Kosovë. Pra, institucionet karshi mjekve? Karshi nuk kanë pas në herë prioritet, në i qasje të vlerësimit korekt punës tyre. I kam, kam parë pra dhe disa shkrimet të juaja që keni folur gjithashtu edhe për iken e doktorve të rinj nga Kosova. Ike mjekve të më është trend, është trend evropian, nuk është nuk do të akuzoja kërkant për të, por ata shkojnë për një jetë më të mirë. Naturisht, në qoftë së shteti, ka një qasje më korekt në tyre, dhe ma në të vlerësimit korekt punës e tyre dhe të qasjes të sëndershme në e tyre, kjo ikje do t'ishtë me vogël. Dhe ma nuk është ikje atyre në shumë raste, nuk është në shumicën në raste, nuk është përshkak të një pagë të ullët, për cilën bisedohet shumë, por kryesisht përshkak të punës më të dinjitetshme dhe më të sigurt në përëndim, sepse atje i mbron ligji, i mbron shteti, mjekët, ndërsa të ne nuk janë shumë të mbrojtër. Apo të nështë ta regullimi një sistemi të mirë fill të shëndëcis. Të gjitha, të gjitha së bashku. Unë i thash vetëm ato kryesore, mm -hmm. sëpse janë një, një mori faktorës që bëjnë që mjekë këtë ri të, të mërgojnë mm -hmm. në vende më të sigurta, është dhe me paga më të mira dhe me kushte më të mira të punës. Pagat e mjekëve janë të mira? Pagat e mjekëve kanë qenë skandaloze, tash janë relativisht të knashme, por jo të mira. Jo të mira, sëpse përsëri në rajon edhe në në vende të tjera janë janë nuk janë nuk janë domoshta situash paga që tamam ja japin hakun një mjeku por megjithatë krahasu me me ato që kanë qenë skandaloze muaj më parë janë të kënaqshme Do të flasim pak më vonë për sëri, për shëndetsin, për punën tuaj si doktor, e po ashtu edhe për problemet që janë në sistemin e shëndetsis në Kosovë, tani do të ndalim e tek familja juaj, do të shumë edhe fotografinë e par, pra ju njohin uh, si doktor mirë po ndoshta shumë pak dine dhe për jetën tuaj. uaj. Uh, këtu është një fotografi e prindrëve tuaj. Kush është familja e doktorit? Uh, këta janë në e mi, baba im, djesë pasë që ka ndruar jetë në vitin 2014, ka qenë një pasardhës i gjyshit të ti që është qujtur Ramadan Bajraktari, i cili ka qenë delegati lidhjes së Prizrenit, dhe ma ka qenë pjesmarë si lidhjes së Prizrenit, ka qenë një nga parit e drenicës dhe është pushkatuar në, në vushtre, pra ka vdek është shpal nga shteti shqiptarë si dëshmori atë dheut, në një qinë vjetorin e shpalit të pavarsis, ndihem shumë mirë që i takoj rënjës e ti, dhe djali i zëmber bajraktarit, i cili ka vdek me pushk në dorë në pet e të malit të zi, në mbrojtje trojeve të shqiptare, sepse ato troje kanë qenë shqiptare atëhevë, varit e cilit nuk dihet dhe jam në rrug të mirë këtë ditë, që ta gjej varin e ti, përkacisht e kam lokalizuar pas të dhëtë vitës të rënjës e ti, të kti dëshmori, po ashtu të brezit e dy dëshmorve, i cili dëmohon, dhe do këto ditë po mire me adënën e ti që ta të bëjë zhvarimin e ti ta sil e e ti në Kosovë. Një njeri i cili pa dyshim është heroj jemë sepse ka rritë që të shkollaj të të fëmi, pes vëzërë jemi dhe tre motra, që edhe në kushtet sëtëshme është e pa përbalushme, po ashtu i përndjekur nga pushteti Jugoslavë, përshka këtë babës e ti kërësisht, i cili ishte një tabor tjetër në taborin e nacionales dhe i cili 4 nga vlëzrit, nga 5 vlazit janë me, me shkollim të lartë superior, ndërsa nëna ime ishte dëmonë vajza e, e një njëriju të famshëm në, në Qubrelli të Drenicës që është Bequbrelli është qujë, dëmonë ka qenë një figurë eminentë në atë kohë në kohën e ti, e cila ka qenë një grua fisnike, bujare, e dashur, po ashtu ka ndryu jetë në 2017 edhe me më kohen shumë, unë do më anë jam mirë një asë të rjetën për atë që kanë ndryu. Kontributin e tyre. Kalim të, të, të e fotografi tjera. Kjo është familja e Kjo është familja ime e fotografuar në më ndoj në natën e viti tri po mduket, në banesën time, të cilën e dua shumë naturisht, cilët janë motivimi për ditëshëm që në japin vullnet qohën shumë herët në mëngjes dhe zhimi në mëngjes nuk është një zhim i përtushim, por një zhim i, i shpejt, ku do më dhe këta janë në motivim për cilët unë punoj në atë ditë dhe të cilët më motivojnë që të jam mirë. Unë kam një banis modeste në, në Prishtinë por të dizajnuar shumë mirë nga një arkitekt shumë i mirë që që, që Arben Meha, më ka bëha e kam edhe të familjarë, dhe me pikturat bukurat të një piktori se e dua pikturën shumë të një piktori lezhjan që quhet Pashk për vathi, është një piktor shumë i mirë ku pikturat e tij janë në në banesën time dhe e, pikturat i dua edhe për shkak se kanë natyrë të pranverore, natyrë, domthonë që japin jetë dhe për shkak se dua Shqipërinë shumë, kam qef që shka të kemë, dhe më shqiptarë. Shqiptar. Më kam keni... dhe këtë gjyshi dhe së dhe kam kalu një jetë të mirë ati. Mm -hmm. um, keni dy djemë? Jënë ja, dy djemët është Artani, e cili është mjekë në po? specializim për kardiologi, mm -hmm. një, një klinicist jashtë zakonishti mirë dhe është doktorant në Universitetin e Suedis, në dërsa është një ekonomist i cili është i sukses shëmë një jetën e ti, dhe nusja ime, e, gruja ime, se i thamë akoma nusja, i me kumëria, e cila uh, si vjetë është shpalë uh, mësusja me mirë në shkollën më të mirë në Kosovë, që është shkolla Fajkonica, është një mësuse e përkushtuar, ku deri në orët e pas mesnatës natës mirët me ato përgaditjet e mësimit, dhe i bie që si vjetë tjetë mësusja me mirë në Kosovë, që më banë shumë krenarë, e cila, dhe më thonë, është për kujdes për mua në 40 vitet e fundit, le të themi, 40 jo pak më pak më pas, po do më nga viti 1986 nifemi, kur si jemi martuar në 88 Ndërsa ë nusja e djalit tim, Kaltrina është doktorante në ë në fushën e ekonomisë dhe pedagoge në Universitetin AB, në Kolegjin AB dhe nipi im Joni. ë Kemi dhe një fotografi tjetër po, me, po, me joni. është një E këta jënë dy njerëzit ndoshta më tafër të mi, sepse e, jo rasisht thuhet që pas një burit të sukses shumë që ndroni grua e Ford dhe gruja ime dhe më thonë është në base durimi i saj ka bërë që unë dhe sakrifica e saj, sepse ka jetuar në kushte jo shumë të mira kur unë i kam botë gjitha në ngritit e mija akademike dhe profesionale dhe mbëlsira ime joni e cili është një që ndërman nuk besoj që duha di kanë më shumë se këtë të dhejje. Po, njipi. Njipi. Kajlim të këtë fotografit të tjera. Është e, kjo është një fotografi e studimeve, dërman thonë... Në... Pra ju, doktor, keni tri doktoratura që i keni përvënduar jashtë Kosovës. Jashtë Kosovës. Kjo është studime themelorën i kam baruar në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin e Mjekësis, këta janë katër kolegët e mi, tre kolegët e mi mjek, doktor Shaban Mecinaj, i cili është psikiatri njohur dhe që ka qenë cimeri imi 5 vite, pas e kemi qenë shkollë fillore, bashkë e tjera, kemi bon një jetë për bashkë një të. ka qenë drejtori klinike se psikiatrisë në dy mandate, doktor Marë Majdari që është një ortoped në Gjermani që punën, dhe kjo, dhe këtë fotografi, dhe e ban të rëndësishme për mua prezenca e doktor Fatmir Fazliut, një mjeku Drenicas, i cili ishte mjek i uqëkës, dhe i cili është zhdukur në luft, dhe dydet para zhdukjes, unë e kam takuar, ka qenë një mik i imi, i cili, dhe më thonë, me shka këton emocione sarë që e ja shohë dhe në këtë moment, dhe i cili mungesa ti është një nga mungesat më të mëdha në jetën time, është një mjek i cili një kolegi imi, cili që ka qenë shpin ti me disa herë, kam qenë shpin e ti, kemi najtë shumë ko gjatë studimeve, pas studimeve, në luft, para lufte, për fatë të keqë nuk djetë gjë, për fatën e ti është i shtu kur bashkë me doktor Adem, Adem Ademin dhe intelektualet tjerë të Mitrovicës, për cilët po ashtu i kam pas shumice nga ta miqë dhe kam ljej një, një zbrastirë në shpirtin tim. Për e përmen pra këtë pjesën e doktorit që ka qenë pjesë u qëkës, të cilin keni qenë edhe ju. Pra, edhe ju keni marë pjesë fakt në mënyrë, në mënyrë, në shta ju uh, të drejt për drejt, por keni ndimu u qëtë artë uh, Në si fakt, si doktor. Dhe më thonë, në kohën kur, kur ka filua lufta, në kam qenë duke jetuar në Mitrovic, dhe uh, me atë sistemin e e, e, e të mërshëm të sërbëve, që ishte fenomeni patkojt, neve na përzun nga Mitrovica. Ato filluam bashkë me doktor Bajram Rexhepin, i cili ne kam pasni mik të çmuar. Filluam fillimisht në një ordinancë private aty, domthon në Tavnik, pastaj në Xhabar, pastaj në fshatin Koshtov dhe në fund përfunduam në Kopriv dhe në Broboniç, në fshatrat të cilat ishin akoma të papushtuar nga sërbët dhe doktor Bajram Rezepi me lapo rësi që a i kaloj në anën e Oshlanit, në anën tjetër të rrugës, kër ishin luftimet më të reptat e uqëkës me forcat sërbe, dhe situash ma la ma që të kujdesem për një piesë që quhe, dhe ma pjesa e brusit, ishte një piesë malore, ku dy mojtë e fundit ne i kaluam në shator, të kujdesem për atë uh, zonë, dhe natyre gjasasoj kohën kam trajtu shumë pacient dhe shumë ushtar dhe disa nga ushtarët pastaj kanë ndruar jetë, por e mbaj nërmendë në atë kohë vdekjen e një të riu, i cili ishte bari dhe i cili ishte 15 vjeqarë dhe isha absolutisht i pafuqishëm që ti ndimoja, sepse ishte një gjendje që kërkon të salë operative dhe në atë ku. Dhe unë e dhja prognozën e ti që në, në, në momentin e takimit parë dhe e mbaj si një kujtesë uh, të dhimshme. Pra kushtet nuk, nuk kanë qenë? Nuk ka pas, në atë zonën që kam uh, punuar unë. Me shfar një të keni punu, si keni pas mundësimi, u dimu? Tableta na infuziona dhe dërgimin në zonat tjera të uqëkës ku kishte mjek, por ishte zorshme dhe ajo. Dhe po për fatë mirë, në atë zonë ku kam qenë unë, ka pas pak luftime dhe pak viktime. Mm -hmm gjatë asoj kohë. Gjatë kohë se... Pra e, operacione, operimet të rënda, kështu nuk, ja, nuk keni pas mundësia të ti? Nuk kam pas mundësia dhe me të të dhejë nuk është zanë ati nuk jam pa. kirur kështu që... Dhe ma, nuk kam më dhamë kontributin të modest që pa. kam ujtë pa. me jetë në atë kohë. Ende nuk është mbyllur fakt kjo pjesa me luften e uqëkës, pra po shojme dhe krerët e ushtrisë qërimtarët Kosovës që po vazhdojnë gjykimin në hakë. Cilë është mindimi uan? Po, unë më që është, është dhe më komplet proces absurd, sepse domon viktima nuk mund të bëj krime, ne ishim viktimat të herë që mundoheshim me uçliru me forcat që ne kishim dhe madje për shumicën tonë ka qenë edhe edhe vet nisja luftës ka qenë domon mision i pamundur, po që ja që ndodhi dhe është bë mirë, po procesi i Hagës unë besoj që nuk ka shqiptar në botë që thotë që, që mund të arsitoj është dashur ndoshta të mbrohet më tepër lufta e UÇK-s nga vet populli e konkretisht nga vet krerët e saj që kanë qenë në krye të institucioneve. ë Shiko, un për shkak të kohës sime të limituar që të mire me shkencë, me profesionin e mjekut, në kohën e pas luftës un domethënë shumë pak kam qenë jo jo që domethënë s'kam qenë asnjëri i kyçur në politik, madje as antar i asnjë partie, por që as edhe edhe informacionet rreth politikës i kam shumë të mangëta, kështu që mm -hmm. mua më takon më paku të flas për këtë çështje. Por sigurisht që domethënë nuk është se kemi qenë shumë të mëshëm në shumë drejtime. Unë besoj që edhe politika ju nuk ka qenë shumë e zgjuar që ti mbroj vlerat e vërteta të luftës së uçk por edhe të shtetit të Kosovës në shumë dimensionalisht, do no, nuk është se kemi qenë as të zgjuar. Do të një fotografi tjetër dhe do ta komentojmë. Po, pas përfundimit të luftës, do më thonë, doktor Bajram Regjepi, u zgjodhë prefekti qytetit Mitrovicës dhe mua me mëroj si drejtuës të shëndëtsisë Mitrovicës. Ka qenë një periudhë për cilën, do më thonë, për shkak të limitimit të minut, minutajës që emisionit nuk mund të flasë, për këtu ka nevoj më bonë emisionit të tëra për këtë fotografi, sepse ne arritëm që spitalin e Mitrovicës, ku ishte 100% pas lufte me pacientë sërb dhe 100% me personel sërb, të populzojmë me personel shqiptar dhe me uh, pacientë shqiptar. Dhe filluan të të flitet, të fërmëj spitali pra në, në veri të Mitrovicës, në, në veri, në veri nga muaj korrekt dhe në muaj në shtator, kur sërbet uh, pabesisht dhe uh, barbarisht dhe primitivisht u organizuan atë shmirë, sa që pas dorheqje sime nga posti drejtorit shqiptar, sepse ky ishte në spital, se ky ishte dy drejtar, një shqiptar dhe një serb, një Milan ë uh, se di Ivanović më duket quhet, një njerëz që do të thonë më pak i ngjante mjekut, por më shumë një ekstremist i serb, arritën që ti bllokojnë pastaj kolegët e mi të mos i lënë të futen brenda, Po me Bajram Rezepin dhe me kolegë tjerë nga Mitrovica, kemi bërë një punë jashtë zakonishtë malë, ajo në mes është administratorja në e spitalit Mitrovice, së zonja Marjel Arondu, e cila ka qenë me dojnë korektë, dhe administratori i Kosovës Bernard Kushner, i cili e, bëri përpjeki maksimalit që ta stabilizaj gjendjen, por me thotë vërtetë, ne në mantilbardhët nuk ishim të vedishëm se ne nuk imi ata që e pengojmë ndarjen ose bashkimin ose bën bashkimin. Pastaj, pastaj do të thonë un un isha i zgjedhur asistent fakultetit të mjekësisë para luftës dhe natyrisht mua më takonte të vija në në Prishtinë punoja. Ja. Mm -hmm. Man, sepse un isha i punësuar në fakultet të mjekësisë, por un ndaj aty në du tre muaj që ta ndihmoj atë proces me porosinë e Bajram Rexhepit. Pastaj un e pasht që është një mision i pamundur dhe un praktikisht sepse aty pastaj ndodhen disa e rehen disa mjek shqiptar, një ginekologu gjakos, dhe unë e ndjeja një gjakderdi në atë spital, dhe në një konferencë për media, më duke dikun ka qenë data 25 stepe shtator, me gjitha mediat e Kosovës dhe ndërkomtarë, më ka më me qëlimin që t'jep janë një sinjal që kësë spital dhëtë nëbyllet për shqiptar dhe dhëtë këtë gjakderdi. Erdi pas taj një kolegë në vend timi dhe pas një jave dy praktikisht sërbet e blokuan spitalin dhe nuk lejuan që të shkuaj më në veri dhe ajë spital akoma është në duart e sërme. Por ishte pra, kjo, dëmonë, edhe njerë po thëmë, ishte një mision ma dje jo edhe i zgjuar shumë, sepse ma në të lëbarë dhe të nuk mund të apashkuin në Ta janë për të shëruar pacient, jo për të bërë politikë ose luftë. Shumë fotografi të tjera, pra po flasim tani për uh, punën si... Dëmonë, unë uh, specializimin e kardiologjisë e kam filluar në Tiran, një kësi interne në, në, në vitin 93 dhe kam përrunduar në 97. Aty, dëmanë për Shqipëri, duatë thëmë se ka qenë, ndoshta rastësi, por ka qenë një shans jashtë zagonishti madhë për mua, që unë të jem në repartin, këta kem 4 vjetë shëf, njëri unë e madhë të kardiologjisë botërorë, që nuk ka kardiolog në botë që nuk e njefë, profesor Adnan Kastratin, një pejan i lindur në Tiran, i cili tash është profesor eminent në Gjermani në Mënhen, po në 93-97 unë kanë qenë studenti ti, specializanti ti, dhe duat falendore aty edhe profesor Gjindre Pepe, një tropojan, një patriot, i devatëshëm, një njëri që nuk besoj që dikush në bote, di kardiologjinë ma mirë saj, nga i kam suar shumë, dhe profesorët tjerë, Pandeli qinda, Spiro Cirko, Anesti Kondili, Artan Goda, tjerë, cilët nga cilët ne kosovarët e parë që ishim specializim të kardiologjisë. Se kosovarët e parë kemi qenë ne, bashkë me kolegët nga, nga Kosova, 4-5 veta, dhe aty këshim letë themi një diskriminim pozitiv, sepse ata në ndimonin shumë. Ndërkohë që unë një pjesë të specializimit e marova në Itali, dhe kam qenë në 2-3 spitale italiane, kam qenë rrëth 9 muaj atje, kjo është një doktor Gjusepe Geno, në Basano del Grappa, të Italisë, ku kam qëndruar 2 mujë, më kanë dimu shumë, pastaj profesor Antonio Pecano, në, në një guarda ka granda ospedalin në Milano, e tjetë, të cilët me kanë dhenë hapat e parë të rëndësishëm, sidomos në fushën e ekokardiografis, ku në kam mësuar uh, shumë mirë në Itali. Mm -hmm. Dhe pastaj keni vazhduar punën në Qekuka? Dhe më thëm, në, në 97-ën, -të kur nuk ktheva nga specializimi, kam punuar në një klinikë private, në ordinans të vogël private në Mitrovic, me që aty jetoja, dhe kam qenë pedagog në fakultetin e mjekësis nga viti 98, si asistent i ri i fakultetit mjekësis, ku për kunder një kon një konkurencë e jashtë zakonisht madhe unë me një kolegë u zgjallëm asistent në atë sistemin paralel të Kosovës, sepse ne e shumica 99% të Kosovarve atëher e bojkotuan mm -hmm. sistemin e instaluar të dhunë të Miloševiqit, për fatë keq a një përqinë që, që e përqafoj atë sistem, si të thuash edhe mas luftë e ishin të akomoduar shumë mirë nga, dhe mos nga politikanët. Kjo është një fotografi në një spital të njohur në Poloni, në zapëshet e Polonis, ku kanë qenë në trajnim për të mësuar koronarografin, për të përsosur koronarografin të cilin une kisha filluar të mësoj në Tiranë gjatë specializimit, dhe kam qenë jashtë zakonisht i mirë pritur nga kë spital, ku kam dërguar si drejtor klinike edhe edhe dy tre kolegë tjerë për trajnim. Mm -hmm. uh, sigurisht që karjera juaj pra është uh, kogja e gjatë, e mbushur edhe me hulumtime e punime shkencore, uh, pra edhe këtu fotografi, pastaj praktika në klinikat kjo është, të ndryshme. Kjo është një fotografi në klinike në kardiologjisë, ku kam qenë drejtor klinike, dhe duat të them se nuk ka knasi më të madhe se kur ti në të njëjtën kohë bën dy punë. Një trajton pacientin e nevoj, dhe, dhe poshtu, në nevojë dhe në dhe në të njëjtën kohë trajnon personelin tjetër. Mm -hmm. Mëson pasardhësit tu, të cilët po, merren me të zonë. Kemi edhe fotografi tjera, tjera me student të cilët pra dhe janë student në fakultetin e mjekësis, po ashtu edhe kanë qenë kjo praktikant. Kjo është, dëmonë, unë uh, ndihem jashtë zakonisht mirë, sepse kam arritur që të bëj edhe procedura inovative në Kosovë, të cilat janë bërë për herë të parë. Mm -hmm. Për shembull, kjo fotografi e vitit 2002 tregon për ekokardiografinë e parë transezofageale, që është bërë në Kosovë në vitin 2002, nuk e majë me e, e cila nuk ishte bërë asë një herë më për para, pas një trajnimi në Poloni, dhe tash për fatë mirë janë 5-6 kolegë të cilët kanë pasuar pa. Uh, iniciativën time. Dhe të mamë po, unë ka, jam ekokardiografisti parë në Kosovë, që kam bërë ekokardiografi transafegale, shumë më jeri i dukem se satë në këtë fotografi. <të> uh, doktor, pra nga viti 99 uh, jeni pjesë e uh, QKUKës dhe për tre mandate keni u edhe klinike e kardiologjisë dhe po ashtu ato internë. Um, si është gjendja e, konkretisht në klinike në të cilin e keni drejtuju pra në kardiologi, e dim që ka pasur edhe shumë probleme, bërënda asaj. Uh, uh, unë di e mja zakonisht krenar dhe i lumëtur që uh, kam arrit me ba shumë, uh, unë kam qenë dy vjetë mandat, dy vjetë kam qenë drejtori klinikës e interne, si që është kjo në këtë fotografi, dhe një mandat kam qenë drejtori klinikës e kardiologjisë. Gjatë punësime, dhe ma unë kam ba shumë Uh, gjërat të cilat jenë bo për herë të parë në Kosovë. Unë kam pas dhe më onë duha të falenderoj tash të ndjerin Kryministrin Bajram Rezepi, i cili ka lejuar uh, implementimin e kardiologjisë invazive. Ka bërë, dhe më thonë, uh, situash dhenjen e budgetit për të filluar koronarografi e parë në Kosovë. Pastaj këtu jemi në ceremonin e urimit, për urimit hemodializës, për urimit shumë moderne në atë kohë ku, kur kam qenë drejtar. Pastaj kemi bën kabinetin e endoskopisë më moderne këtu bashkë në këtë fotografi për repartin e, e gastroenterologjisë atë mm -hmm. me mjetet më moderne që ishin në Ballkan. Dhe si thua, kam kam e, instaluar një frym të një debati debati profesional dhe të një llogaridhënie. Domethënë në klinikat kur un kam udhëheq, ka pas një llogaridhënie të plotë qoftë edhe në përshkrimin e një aspirine. Mjeku që ka bërë përshkrimin e një aspirine, është dash të di mirë pëse ka bërë ose pëse nuk e ka bërë. Për fatë të keqë, në gjasht vitet e fundit që unë nuk jam drejtar klinike, situata është më ndryshe, ose mund të themi është një situatë pak më amorfe, me një amulli ku nuk ka diskutim profesional, nuk ka debat profesional fare, nuk ka debat shkencor fare, dhe nuk ka logarithënje ditore, në baza ditore, sepse atëherë në mbledhët e mëngjesit të, të dashke me arësit u gjithë dhe gjërë, kurse tash jenë më shumë ka kaluar në një menagjim formal, i cili menagjim nuk kja për rezultate. Dhe e dyta, që ta dini dhe on, është Kosova është një band sui generis, ku drejtor i klinikës universitare, është një njëri që nuk është profesor. Sepse, tuk e filluar nga Tirana, Shkupi, Beogradi, Zagrebi, dhe deri në Australi, drejtor të klinikës universitarë janë profesorët. Tashi, këtu dhe më dhënë, është një absurdilojt vetë, që profesori duhet shkojë në vizit mrapa një njëriu i cili është specialist i një fushë, vetën specialist. E, doktor, e, dhe kjo, kjo nuk jepë rezultate, kjo ta. nuk e qënë mjekësin për para. Kjo duhet, kjo mesajimi që po jepë këtu, duhet, duhet ta tund qeverinë, ministrin, që të ndërmarrë hapa, sepse kjo është kjo është masanej është një përzgjedhje drejtorëve është absurde dhe i fusin profesorin e fusin e test. Kush e bën me... përzgjedhjen e drejtorëve është po është, prap është kom, politika? Është kom, jo më politika letë të bëj, politika letë të zgjedh, pse mos më zgjedh politika? Është Beleone që shap propozu me zgjedh vet politika, kryeministri më thon këy ka me zgjedh drejtor. Pse mos ta zgjedh? Pse po të kërkoj llogaridhënie, ta zgjedh më të mirin. Nuk nuk është më rëndsi kush e zgjedh është më që nuk zgjidhen ata të cilët... Jo, është më sepse kush e zgjidh, është më kënd për zgjidh. E jo pikrisht kjo është, kënd për po zgjidh, kjo është për më më Sepse, e, do më thonë, nuk mund të ketë e, rezultate kur një njeri e u dheq di të i cili mund të dalë në provim në jesër, ose mund të në nështruhet një doktoraturë, do më thonë, ës kur ky që është i madhi, i pari, nuk ka grada shkencore dhe akademike për të cilat është i thirrur me vade, nuk mund të ketë rezultate në këto klinika. Nuk nuk unë nuk pres rezultate. Pra nuk është në pyetje, um, sipas jush është në pyetje në fakt grada shkencore, jo është, menaxhimi. Është është në pyetje. Apo nuk ka të bëjë kjo me qenë se është drejtori, do të thotë duhet të ketë edhe shkatësim menaxhiale. Branda profesorëve. Branda profesorëve do zgjidhet më miri. Bërë nda profesorve, pa, pra profesor, pa t'i t'ja 4 me? Në qofës e në 3 profesor, a i mai miri nga ata tre zidhët, jo këtë tjetëri që sështë profesor, sepse nuk, nuk është problemin që unë po zbulej diqka, Unë po thëmë që këtë që po të thëmë, unë e kje në Shkup, pri... Zagreb, Tiran, e, Beograd. Kje, gjithashtu kemi pasu dhe minister të shëndecis që s'ka qeni fushës fare. E, e posti ministror është post, post pra, politik. Pra mund, si pas juve mundet me qenë. Si pas me ministri cien. mund tjetë gjdo kush që e caktonë politikë. Dhe mund tjetë, mund, tjetë, mund tjetë shumë i sukses shumë, nuk ka problem për ata. Uh -huh. Ministri është post politik. Tjetër gjasht me qenë drejtor klinike, tjetër gjasht me qenë minister. Ju, në fakt, keni qenë uh, jaku zoom, nuk mund pa e përmen pra uh, për rastin uh, stenta, oh. dhe në fakt, uh, ende e keni jak akuzën në ngritur. Uh, uh, jeni në, në gjukat oh. në proces gjyqësor për këtë rast. Një jak akuzë komplet absurde, e sajuar me qëllime politike, për të ndikuar mbasën e liberalizimin e vizave, që ishte një absurdi lojtë vetë, kush me komplet... ndikun liberalizimin e vizave? Kudi kudion. Në vendet e vogla unë, më kujtojët në një rukëtim timin që kam qenë në, në taorminat e Italis, dhe aty kur nda ata pjesa që është ishulli, për me kalu me një anijet vogël, unë shkova një orë para kohë, kësha hum terminin e anijes, dhe aty ishte vetëm një njëri që ankoron të anijet. Edhe për, për s'kesha që me bod mu u kysh në bisedaj, thashtë si jetoni këtu, thashtë këtu është komplet mafi, So, tha gjithë shka e manajën mafia, tha e në mafia e madhe, e vogël, mi spikoj ato. Dhe në Kosovë, praktikisht, egzistojnë të, të grupët mafioze, të cilat, kur shofin se ti ndalon registrimin e studentve pa kritere, që ti ndalon korupcionin në fakultetin e mjekësis, që ti sa jon një program kompjuterik për të ndalë dalaveret me provime, kur ti e instalon për herë të parë në CQK koronarografinë, se unë kam bërë koronografinë e parë në CQK. Unë e kam sjell pa aparatin e ekokardio e për herë të parë në CQK. Unë e kam bërë infartin akut të miokardit për herë të parë në CQK. Në 2014 -në kemi filluar infartin akut, trajtimin e infartit akut në 24 orë në ditë 7 ditë në javë. Dhe këto kanë penguar ë uh, grupe të rëndësishme mafioze, të cilat pastaj kanë sajuar një aktakuz, akuz, nga cila tashti unë mendoj që nuk, sistemi drejtësisë dhe do të fjallin e vetëve, se është, është një absurdi madhë, sepse pas, pas Stalinit, pas Stalinit, nuk kanë gjithë në histori të njërzimit që dikush ullë në bankë 60 mjekë për njëherë. No, Stalini dhe pas ti është Republika Kosovës, ku ka ullë, sepse imazinoj, unë jëmë kryetari shëqatës të kardiologve që 15 vjetë aty nga 100 nga 80 kardiolog që ishin atëherë, 60 ishin në akt -akuz. Dhe disa tjerë që ishin nuk ishin në akt akuzë, kryesisht kishin lidhje familjare me me prokurorin. Dhe imagjinoj edhe më në çoftë se të gjithë kardiologët janë gabim, edhe po tishin gabim, që nuk kanë qenë gabim, se kanë vepruar komplet sipas ligjit të shëndetësisë, atëherë nuk kanë fajtor këta 60 kardiologët për shteti, që kanë një sistem të të brisht, të një sistem i cili ka lejuar që të bëhet një gjë atil. Por është e vërtit që janë dërguar pacient për vendosin e stentave nga uh, spitali pra publik Posi? në spitali private? Po si, sepse e deturën ligji për shëndetësi. Si, njënë formë katër, katër, nësë, nësë i ka forme e deturën. Nëse nuk ka bëj për shëndetësi, që është akoma në fuqi, e thotë në mënyrë decide se gjitho pacient të cilit nuk mund t'ja frohet shërbim shëndetësor në institucionet publike, është i obliguar, i obliguar, nuk të lën hapsir, që të dërgojnë në një institucion më të afert për të ashpetuar jetën e ti. Dhe në aspektin ligjor, moral, etik, profesional, penal, ti, kur të ka orë pacientin orën 12 natës me infart akut të miokardit, në ndërko që nuk është punu, dhjetë mirë fili, po të është e hapur që nuk ka punu koronografia në QKUK, Kur nuk ka punu. Nuk, kur nuk ka punu. Atëherë, do t'ishte vej për penale, ti mund të shkosh në burg, në qofë se nuk për e dërgon pacitë. Po, po, në qofë se po nuk, nuk e uzat. Në qofë se nuk e Apo është, për mos veprim? Ajo ishtë dëmon, po të mos i dërgonin këta pacient mjekët në trajtim e, jashtë institucionë në publikët të të bëni një vej për të ranë penale që mund të përfundoni në burg. Ma dje, 2-3 pacient e kanë akuzu kliniken që nuk i kanë dërgu. Mm -hmm. Sepse ligje e obligon, nuk është që lejon, e obligon. Pra të, dhe kjo është komplet është një akëmuzë. Jam betëm për rastet që nuk ka pas mundësi në kry norma, e, normal, spitali publik. Normal, kukë, ma dje dhe, kër... dhe kure dërgën për ato, për ato, dhe me për ato që e kryhen, është vej për kundërvajtë, që dënohet me pare, jo me, jo me vej për penale. Po është një akëtë akëmuzë e shkruar komplet gabim, vje keqë, po është të shkru me gabim. Komplet është të shkruar gabim. E ku shë ka i një cuket akëtë akëmuzë? Ta shi që grupet e interesit ndryshëm, dhe më thonë, unë ndoshta në vitë, po, po tashtë në, në vitin janë 2014, unë fillova me bojnë fartin akut miokardit në QKUK, dhe praktikisht ishim pëllot spitale private që penguan atë, u penguan të punojnë, mm -hmm. të cilet këshin njerës të vetë në gjysi, në prokurori, në kudion, dhe, no, nuk i di ato, nuk jam unë e hetuës që ti di, Po, ato kanë qenë komplet të dizajnuara për të, të ndalur hovin e zhvillimit që ishte fotografia më përparat, nëse mund është me oh. nëzirë prapë, sepse e hoqin, që të regonë se kështë një zhvillim, që unë e më drejtori klinikës të, pikrish në vitin 2014, ku unë arrita të bëj një ekip që ishte kompa, dëma, e, e krahasushme me, me me, jo vetëm vendet e rajonit, po ishte një klinik, ku qdo dit në diskutonim guideline të reja, trajtimin modern të sëmundjeve të zamrës, trajtimin e stekatorit mio të infartit miokardit, të, të cilën ata arritën të ta shkatrojnë dhe tash kemi një klinikë të si të përqartë, të, të, të pa e për punë, sepse krerët të gjithë ata që ishin mjek senior i futën në akt mm -hmm. Të gjithë pa përjashtim. A do të ndohet sektori privat me sektorin publik? Jo, unë mendoj që unë mendoj që nuk ka rëndësi ndarja, ja shqife edhe këtë, në këtë fotografi, është një fotografi për për të cilën e kam për krenari, dhe më dha sepse unë kam pas rastin, sepse është edhe rasti shansi jetësor, që të edukoj shumë brejza specializantësh, ne ishim 4-5 specialistët e parë në Kosovë që erdhëm pas lufte, dhe tash kemi 120 kardiologët të cilët me kompetencë lartë profesionale sot punojnë anëkëndë Kosovës, dhe po ashtu në aspektin uh, akademik, ku shumë nga bashkëpunuës, punëtorët e mi, sot janë doktor shkenca, figura eminente shkencore, profesionale, profesor eminent, asistent të ri, të cilët janë, si të themi, produkti imi dhe ndihem shumë mirë. Sektori privat nga i publik nuk ka nevoj të ndohat, atë e në kompetitiv. Dhe ma, ti si drejtor klinikit duhet të kryosh kushte, rëthana, norma, që një mjek ta shfrydzosh mirë në klinikë. Sot, të më dhe në klinikë, shumit e mjekve nuk e përmbushin asë 30% të normës. Për arsyë, po për arsyë të punësimeve pa lidhje që bojnë, po për, pra, për me shu, shkoj, me shu kështu, e landë me hospitalin në rejanal pa mjekë, e sjelin këtu, kështë s'ka punë, s'ka aparatur, s'ka material shpenzuës, s'ka motiv për punë, s'ka logarithënje, s'ka debat shkencor, do të me ndryshu shumë, po kjo, këtu nuk ndryshuën me çekiç dhe me dhunë të ndryshohen duke duke dhën në duar njerëzve kompetent për ta ndruar atë. Dhe ata njerëz kompetent janë vetëm ata që kanë mantillin e bardhë. Të tjerët nuk janë. Por nga ata duhet me gjetë njeriu i cili e çon misionin deri në fund, nëse nuk e pengon mafia, siç më kanë penguar në në dy tre mandatet e fundit. Do un jam shumë mirë, në thotë un kur në jetë s'kam qenë ma mirë dhe ma rahat. Tani por për momentin nuk klin... jeni më në pozitën e udhëheqjes, jeni vetëm doktor. Jo, jam kardiolog në QKUK dhe ndihem jashtëzakonisht mirë, unë bëj punën, un dje mbrëm kam qenë kujdestar gjatë natës, un kam stentuar pesë pacientë me infarkt akut, të cilët uh, kanë shëndet të mirë kur i kam lënë. Pesë pacient brenda me, një natë? Brenda një nate me stentime, është një punë jashtëzakonisht me përgjegjësi të lartë. Unë dhjem shumë mirë për atë, unë jem kryetari i shoqatës së kardiologëve të Kosovës, unë jem profesor i rregull në fakultetin e mjekësisë. Ëm uh, në këtë unë ndomon për vesh tirave, për punës profesionale dhe akademike, unë e di veten jashtëzakonisht mirë që kam pas shansin dhe nderin dhe jam përzgjedhur nga shumë konferenca ndërkombëtare ndërkombëtare më eminente në Evropë, siç është kjo fotografia këtu, në më shumë se 50 konferenca në dërkomtare, kam qenë si Faculty Invited Speaker, dhe me thonë, ligjerus iftuar, që janë, si të themi, elita ati kongresi, janë hierarkia me lartë e kongresit, dhe si që po e shifë këtu në Vienë, kam qenë në një konferencë të organizuar nga shëqata Evropiane e Kardiologisë, në kongresin e, vitit që e kanë pasë, dhe i përcjellur me shumë Uh, interesim nga publiku, vemandje, ma me vëmendje, vë. me fotografime, me, dhe kam qenë e hierarkin më të lartë ati kongresi. Një mjek, një profesor i një vendit të vogël, si që është Kosova, që është shumë raritet, sepse nuk, nuk i, i thrasin, më të atë vërtetën, por që e kam di vetën mirë, shumë të emocionuar, ma dje ka njëherë edhe me në e zëri, sepse ti kur shkon me mbajt një ligjerat në një nivel kasht lartë, nga Kosova e ndin pak atë ndjenjen e lehtë të inferioritetit i cili nuk nuk është se nuk na përcjell gjatë këtij karrierës tonë sidomos jashtë Kosovës. Do të flasim tani edhe për uh, ministrin aktual të shëndetësisë Arben Vitia, i cili pra është kolegi juaj vjen nga profesioni e që në fakt edhe ministrin paraprak uh, i cili ishte një ekspert që erdi nga shtetit e bashkuarat Amerikës, por nuk qëndroj shumë gjatë. Përsa me ndonjo? për këndë në masë të sekutorë. Ministrin kukur. para prak të zotit Vitija, zotit Latifi. Unë mendoj që ministrin Latifi, unë e kam mikë të mirë, është një figur eminente votërore, shëndëtsis, është një menazjer jashtë i mirë, një profesor eminent, një njëri që kam ri kulmet e mjekësis, të që ka qenë gabim e mrimi ti, ministri shëndëtsis. Se përse? Për dy gabim e ka qenë. Se nuk ka qenë këtu dhe nuk punës, kë ka e ka njoftur drejt për drejt problemet apo? E para punës uh, rrëth dhe të mi mjekë që punojnë në Kosovë, ndijen pak të në të irituar, kur e sjelin i minister nga jashtë. Për të por qenë korekt. Po që të sjel në dështë ta eksperiencat e ti? Nuk eksperiencat mund të sjelë si këshiltar, po jo si minister. Dhe e dyta, kur ti jeton jashtë Kosovë i 10 vjetë, 30 vjetë, dhe ma në ashtë si kur... Një shkutur un... për probleme, dhe? Absolutisht, a i ka, ka ardhë ne e themi në malë pa sakicë, në malë pa, dhe manë, unë e kam ditë ditën e parë që a i s'ka me pasë rezultate, kurse sa i përket arben vitiz, dhe më dhe ka qenë specializant i joni, jo i imi, po i joni, është një djallë imrekullushëm, një njeri jeshtë zakonisht i mirë, besoj edhe një menager i mirë, uh, nuk e di sa dhe t'ja dalë me, me, me sepse dhe më dhe këtu nuk bëhet nuk bëhet në pytje do nuk është në pyetje sa është njëri i mirë, sa është, po sa është, do sa është i guximshëm me marr vendime të dhëmshme. Do të Arben Vitia do të marr vendime. Cilat do të ishin ato vendimet të dhëmshme po, që do duhet të ndërmendet një ministër po që të rregullohej sistemi i shëndetësisë së Kosovës. Duhet me u fut në kostumin e tij dhe çizmet e tij për të ditur si doktor shumë vjeçor dhe duke i parë pra probleme dhe po realitetin që përballen çdo ditë. Do të do të do të shkojë më në një fshat, me najtë ditën e parë, me najtë me pasë si shkon atje që apo mungon dhe manë, që ofëtëse vjenë mje ku ora 12. është bugjeti i vogël, i indarë ja, për në shëndetësi, shëndetësi ja, është... apo është cash menagjim? Shiko, të gjitha e nësë bashku, bugjeti është shumë i rëndësishëm. Besoni që faktori material në shëndetësi është faktori që zëndë një vendin e trejtë 4 Kërësisht është menagjimi. Dhe kërësisht jënë vendimet M10 e mëdhate cilët ministri Beni, që i themin e Beni, se i kemi edhe mik, edhe specializanti joni, ka qenë edhe kolegë, edhe po thamë është njëri i mirë, në bëse që është njëri i ndërë shumë shumë edhe i mirë, po e, nuk e di sa, dhë, sa është i gatë shumë me marë vendime me prej me gërshanë. Qëka do të ishte për shambull një vendim i tilë që Dut, me të vërtit do të kontribante në përmirësimin e, e situatës? Për fatë të dhës. keqë, Ministri Shëndëtsis duhet me i tekalu kompetencat e veta për me bo mirë Kosovë që do thëtë me i bojë kompetencët e vjeta. Do më me atë job description, Ministri Shëndetsi do të marrë veç me politika shëndetsoraj, s'ka nuk ka asë drejtë më përzi në klinikën tonë, por këtë duhet përzi, sepse këtu është vend e, vend i vogën me probleme, pra, për nevojitet ja. me ardhë me jetu, me najtë një ditë klinikën e kardiologisë, ta në ditën me najtë, kur gjë nuk humbë, nuk humbë kur gjë dhe fitën shumë, edhe e mërë veshtë që ka pëndodhë aty, për shambullë, jo me najtë, delegu di kanë dhëtë këme me ufut, me frimu, me thith problemin dhe me zgjith me njëherë me gërshar. Me gërshar dhëtë me si. Dhëtë me zgjith mm -hmm. modalitetin. Unë e përmana vetëm një nga ato, dhe më që është absurdi lojt vetë që... Atërishti edhe kushtet materiale, po e dim që se cili prej neve so harë që shkojmë qovë në qendrat e miksive familjara, po edhe në spitalet të ndryshme përbalime me munges të mjetëve. Uh, pra që duhet pacientet, ndoshta edhe vetë i sigurojnë ma dje, ka dhe shumë raste edhe infuzionet edhe injekcionet pa, ose edhe radha e gjatë e pacientëve për të hyrë brenda, pra për të hyrë në salë të operacionit, të pritet dhe li tri javë një muja, pa, po më shumë. Por edhe ka shumë raste që sala mbetet thatë, pa pacient, ka shumë raste që ai infuzioni që mund është në depo dhe s'kan kërkush me marrë me sjellë etj tjera, Do të thotë ka probleme të natyrave nga më të ndryshmet që duhet më u fut brenda më i pas mm -hmm. sepse unë mendoj që ë ka shumë për të zgjidhur. Unë unë mendoj që ministri Vitia duhet vetëm pak të arrit pragun e guximit të marrjes së vendimeve dhe do të jetë çdo gjë në rregull, do të thotë me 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 rrit pak atë vendimarjen më më të prerë. Keni uh, ndonjë minister uh, nga këto vite që kemi pasur uh, që me të vërtet uh, ka bërë punën e mirë dhe ka kontribuar në rregullimin e sistemit të shëndetësisë? Për fat të keq, për fat të keq ju. Ë, uh, sidomos domon nga fillimi i Covidit, dy vitet e Covidit që ishin ministër Arben Vitia dhe Armen Zejmaj dhe po. mandatin e dytë prap Arben Vitia, Edhe, dëmohen, këta edhe, dhe këta edhe jenë të falshëm, sepse ka qenë një periud e, e zërshme me nga gjuhë. Dhe më dhënë, me nga e Covidit, po të isha unë Ministrë në nuk besoj që do të dhja me odhë heqë, se ka qenë një diska e pa para ponë. Mm -hmm. Por për ndryshe, ata para prak, nuk është se kanë pas në Sfidat e tira, nuk... po. Ja, nuk kanë pas në i impenim për të regullu shëndecinë. Uh -huh. Nuk kanë pas në i impenim, unë jam i shgenjur nga ta. Kush e, për, brend... për gjitha këto rëmuja, po si themi, probleme që janë mrenda qëkë i kujtë është fajë? Është, është shumë dimensional, mas pari dhe mas saimi i një dinosauri që quatë SHSKUK, kë Shërbim Spitalor Klinik Universitari Kosovës, ku një drejtar i vendosur në Prishtin e odhejtë mm. spitalin në rajonal të Mitrovicës edhe Gjilanit, edhe Gjakovës është gabinë mm. esencial që nuk për shambull, sepse kur akuzat dika, du të me dalë edhe në, në pozitën e ti, për shambull, unë po të isha drejtor në atë sektor, në atë vend, në atë karrike, unë nuk do që bon që lime, kudijun, pare, indor, tjetri, të dia çush me udhëheqës. Është problem e udhëheqës. Do të më ndru urgjentisht ata. Ato do të më ndru urgjentisht. Ato e kanë bën për qëllime, ku diun marrjes parë, mos ia le atin dorë me rreth këtyre teatrit, çka diun çka kanë bën. Po ajo është një sistem komplet, sidomos për rajonin e Ballkanit është komplet i dështuar. Ai mm -hmm. do të më ndru urgjentisht ata. Për shembull, kurse brenda klinikave të vogla, ato është faji komplet menaxherit. Çdo gjë që ndodh është faji menaxherit sepse Kosova... Ka pra, përtoni që kushte ka, mundësi pomërko, ka, ko, ka, por është vetëm problemi të këmë menagjimi. Ta shi, është filozofia e gotës së mbushur për gjysëm, dhe më thonë, njerëzit e shofin si gjysëm të zbrazur, ata të tjerit, kurse në shofin si gjysëm të mbushur. Në gjithmonë jam optimist, unë zgjohem me një optimizm të papar në mëngjesë, Po, dhe unë, pavarësisht tyre, unë shkoj bej po punën ti me më të mirë. Po, me cita probleme pastaj kur shkon i bala faqohane, pra, qoheni me optimizëm, po, po kur shkon i në punë. Kur shkon aty, do më thonë, shkon fillon ditën e punës, uh, uh, do më thonë, nuk ke fillon ditën e punës, se fillon një, një mbledhje, ku absolutisht nuk ka asë një debat shkëndësore profesional, ku absolutisht nuk bëhat një program i mirë fill ditorë, ku ti nuk e di si qka ki me banë, ku ti të në salë, për shambullë, ti e profesor të të filon pacienti ka shku në salë, shko hënë, e tjera, tjera. Në më është një një dezorganizim total i klinikave për shkak të menazimit, për shkak të menazimit. Mm -hmm. Dhe në këtë, në këtë pik, dhe më thonë, në qoftë se ka gjënoha i drejtori, ose drejtoresha shësë këvukës, ka vetëm në përzjedhje e stafit, sëpse ata nuk mund të amenazhu në kliniken. Mm -hmm. Kliniken duhet me menazhu, dhe më thonë, unë mm -hmm. kam eksperiencët mirë me tiranën. Tirana e zgjedh, e emron, emran vet kryeministri është në ministrat janë në emrimin e drejtorit të klinikës. Dhe po e za, domthonë profesor Artan Goda dhe Alban Dibra ta zgjidhin pafundësisht drejtora, janë dy profesora eminent shqiptarë, absolutisht janë më të mirë, absolutisht janë më të dhe ata zgjidhin drejtora dhe hija e tij. Hija e Artan Godës e mban një klinikë moderne në Tiranë që i 20 vjet. Duhet me qenë drejtori është hija. Edhe kur është në Amerikë ai e menaxhon klinikën. Do të shojmë tani të këpjesa e fundit e emisionit, ku me është do misafer, pra edhe me juve do të komentojmë disa pre figurave. Ajo është fotografia dekanit. Po. A mundëm për me këthyrë po, dhe njerë? Po, po. Do ma unë është krenaria i me me madhe për të qenë dekanit i fakultetit mjekësis, në vitë 2009-2011. Unë menaj se kam ba një punë jashtë akonisht të në, në periudën e menazimi tim të dekanatit, në bajt mend për një regull, një disiplinë punë, një vlerësim real të studentve, kam pas kriuar një sistem, një sistem të vlerësimit kompjuterik, i cili ishte komplet jashtë jasht subjektivizmit, dhe kam pas një ekip të jashtë zakonshme me profesorët Ahmetaj, prodekan Sami Saliu dhe Shpandelezi, profesor Shpandelezi një erudit i lojt vet, një njeri jashtë zakonisht, i, i, i zgjuar jo vetëm në fushën e mjekësisë, të ku kemi mri rezultate kulminante, të cilat i pengojnë, i penguan atë shumë rektoratit fakultetit mjekësisë, sepse kishte një rektor jashtëzakonisht pa përgjithësim në atë kohë i cili e e shkatroi çdo gjë që ishte akademike, duke pranuar trefishin e studentëve, është e njohur edhe ajo ja ofera mas largimit tim e burgosjes së njerëzve që merrnin rrushfet, domethënë sepse unë pengova regjistrimin e, e, e studentëve paradh, e pengova dallaverët aty dhe natyrisht e bënë ndryrimin e gjatë njeriu në vet, pastaj për të regjistruar qindra qindra student, të cilët nuk kishin ku të uleshin. Në, do të është dashur të kalojnë 10 vjet që është fakulteti i mjekësisë të kthehet në normalitet, sepse ishte në departamentin e farmacisë për shembull, ku kishte 40 ulse dhe un kërkoja 40 studenta më regjistru, rektori lejonte 100 i pranonte 100 që unë isha i detyruar mi pranu. Ku ishte kë rektor atë? rektor, të më thonë, ishte fatkesia e saj një rektori cili erdhi pas një rektori poliglot që ishte në Verhasani, një eruditi me përmasave të evropiane, që fliste shumë gjutë huja, që kështë erdhi një rektor i cili nuk mire i vesh përveç sërbokratishtës, një penzioner, nuk përja përmendi amërin tash, sepse është emision që s'po du me përmendi amërat e tilë, po që e shkatruan pas të i gjithë dhe gjë, në qelizë shkatruan universitetin, dhe pastaj taj rektorët tjërë që erdhen pas ti e kishin problem që ta venin binar. Mm -hmm. Sepse ishte shkatrimet ishin masive, të më dhonë. Imaginoni a i registrante në farmaci 100 student, registrante në farmaci pastaj me dalavere edhe 100 të tjërë, nga të cilit kish njerë që s'ishin fut fare në provim pranues dhe ishin 200 student që kishin më shku në një amfiteatr ku kishte 20 ulse. Ishte kulmi i, mm -hmm. i, i shkatrimit, por që Kosova i duran të gjitha dhe a i mund të jetë, pastaj mund të bëhat edhe në i farë doktor, pas ta i profesor emeritus, mm -hmm. ose doktor Roneris Kauza, sepse këtu ka që dirat e më dha. Pa, qojmë tani edhe pjesën e fundi, me qenëse s'kemi kohë në pikat të shkurtra, do të komentojmë disa prej figurave. Uh, figura e pashe do të komentojmë është ajo e ishë presidentit Hashim Thaci, do të qojmë edhe fotografin e uh, zotit Thaci, cili uh, e përmendën pra dhe më herët në misjon është duke u gjykuar në hagë presidentin Thaci, unë e kam takuar në vitin 94 për herë të parë në Tiranë. Kemi debatuar rreth të ardhmës së Kosovës, nuk është që na kanë përputh ide, un kam pas ide të këtij era, këtij era. kanë pas dukur atë ide absurde të ti. me. Sa çfarë ide ka pasur? Me luftu. Do <të> me luftu. Në <të> 94, 94, 94, 94, 94 ljufta, ljufta, po për të përmendë lufta apo? Po përmend të luftën mund të dukë absurde ide idioteske, edhe për mua ka qenë edhe në atë kohë ka fillu ka qenë e pa imaginushme me fillu, por që kë rezultoj që ka pas të drejtë, sepse e soli pavarsin, e soli lirin. Dhe ma ashim tha që është një figur historike e cila e deshtem ne ose nuk e deshtem, a është futër në në analet e historisë, do të shkruhet në libra gjithmonë, sepse ishte udhes politik i, i uqëkës, ishte kryministër i Kosovës që shpalli pavarsin, dhe kushtot që po e ka lezu një letër aty, po edhe Ismail Qemajli e ka atë letër, dhe naturisht ishte një njeri që ka ba shumë për Kosovën, kjo të më lanë, ka i heripet dhe rasti, ju ka dhonë rasti, ka qenë momenti, ka ditë me shfëdzu momentin, si dhe sjetë këtojnë subjektive, por kjo është një figur historike e Kosovës, që ka pas gabimet e ti pas lufte, sidomos pas lufte, sidomos në, në emrimin e pozitave të ndryshmet njerëzve, ka qenë jo mjaftushem i përgjeshem, Në base ka qenë indikuar nga njerëzit se qemi të gjithë, unë do shta puti shtanë vend ti do të gaboja dhe ma shumë. Gjukimi ti në hagun, më ndaj që është është një akt politik i makropolitik jashtë Kosovë, besoj, i cili për qëllimet të ndryshme ka njësë këtë iniciativ dhe unë besoj që është një gjukim absurdi ti dhe unë uroj që ashim thasit dhe të tjere të lirohen sa ma shpejt, sepse do më thonë, qështja e gjukimi ti nuk është, nuk është vetëm gjukimi ti personal, sa të që mundohen me, po është gjukim edhe i Kosovës. Pa. Dhe jo vetëm e i qëkës, por edhe i Kosovës. Kalim të anit e këtë fotografia e fundit që është kryministri Albin Kurti. Në kryministri Albin Kurti në besoj që është ndër njerëzit, është pa dushim kryministri me i ledzuar, me i ledzuar shumë, që ka ledzuar më shumë në Kosovë, është një njëri që modern, i cili uh, ka sasi të malat të dijes, beso e ma shumë se krejtë kriministat e diri tashën, uh, i ka dy hendikepet të më dha, të cilat besoj që do t'i kushtojnë shumë. E para, sepse e ka nisë partin me njerës të cilat, si të themi kanë qenë militantë, të rrugve, të cilat, po ashtu kanë qenë, dhe pastaj kur si duket nuk e ka menduar se do të bëhet kryeminist, edhe kur ka ardhur në pozicionin e kryeministrit, pastaj ky ka pas njerëz kanë me me emru dhe unë besoj që bashkëpunëtorët e, e tij nuk i ka të pjekur mjaftueshëm që ta udhëheqin në shtet. Dhe ndikepin e dytë e, e ka sepse ka qenë i papërgjithshëm në fjalën publike kur e ka thënë, kur ka qenë në opozit. opozit. e cila pastaj ka rezultuar që të jetë krejtë ndryshe pas i ka ardhë aty dhe dhe në kanë ka ka rezultuar se ka thënë të pavërteta. Mm -hmm. Të cilat janë faktike, të cilat s'monet me ikë dhe për një lider politik që i nëzirin pas taj që ka thënë të pavërteta, dhe më unë si jam lider politik, po unë si profesor universitar me nëzirë dikush në media që kam thëmë diskat që i kam thëmë të pavërtet pas taj, pas taj nuk dihe mirë këto dy hendikepe. Ka për ndryshë, unë bëzej që është një njeri me, me diapazon të lartë të dijes, por sa do të, do të arri, dhe më onë, nuk është në pozita politike, nuk do të thëtë që ti është i mesëm edhe me pas suksese. Palim shumë për kohën që keni gjetur të jeni pjesë e misionit personale. Sigurisht që për punën edhe për kontributin e juj, a, nuk është koha e duhur pra minutaj është më shkurëtër, por besoj që të të kemi mundësi edhe herave të tjera të diskutojmë tema qoftë personale për ju e po ashtu edhe mendimin të uaj mbi tema rrët të shëndëcis. Ishte knasi, falim për ftesën. Knasi, ishte juna falim derit. Të ndëruar të lëshikues, ka i saj përket e dhe këti emisioni me personalen dhe me një tjetër personalitet, do të akomi jove nashme, diri atë her në atën e mirë dhe mirë në beqe.